sistemet e edukimit, dallimi mes të konceptuarit dhe të kuptuarit bën diferencë. Kryekëput është gjëja më e rëndësishme në shtrimin e një vizioni të sistemit të edukimit, të një shoqërie të qëndrueshme dhe të një ekonomie po të qëndrueshme. When we started in 2015, because that's the moment that we started our project, there are three reasons. The first one is a global reason. The world of work is changing, and that's mostly due to technology. And due to technology, jobs disappear, they change, and they arise. And you have to be prepared for that. Kur Einstein zbuloi teorinë e tij të famshme të relativitetit, ai e shpjegoi atë me një formulë mjaft të thjeshtë. E-ja barazi me m/c në katror. Sot në mbar botën dhe për kolegët e tij, atëherë gjëja më e vështirë nuk ishte kuptimi i kësaj formule mjaft të thjeshtë, por ishte si të konceptoje se çfarë ndodhte në brendit të saj. Si ka mundësi që një grimc e vogël, do thoj me shpejtësinë e dritës, të zvogëlohet ndërkohë i rritet masa. Më thjesht akoma, marrim një top, hedhim në ajër, topi zvogëlohet por peshon më shumë. Kjo është pjesa më e vështirë për të konceptuar nga njerëzit. Albania was growing economically in terms of a gross development product, but not in terms of jobs. So all the growth didn't result in more jobs. Thënë këtë, duhet kuptuar që edukimi është një instrument dhe jo një qëllim në vetvete. Duke zbritur nga aftësitë konceptuale, si ta kontekstualizojmë gjithë përqasjen e problemit. Është një pyetje mjaft fondamentale që bëhet sot. Si në një botë, në një ekonomi, në një shoqëri që ndryshon në mënyrë kaq dinamike, çdo vit botimet më prestigjioze nxjerrin listën më të rëndësishme të aftësive që kërkon tregu, si një sistem arsimor, aktualisht do të përgatisi njerëzit për këtë të ardhme që ndryshon kaq shpejt. Çfarë nuk shkon aktualisht me sistemin tonë arsimor? Mendo jashtë kutisë. Kjo është shprehja që mësuesit e tregojnë vazhdimisht tek nxënësit. Mirëpo ajo se çfarë ata bëjnë, është mbajtja e këtyre nxënësve brenda kësaj kutie, duke i caktuar detyra dhe mësime brenda kurrikulës së përcaktuar, duke vrarë në një farë forme pa dashur kreativitetin e tyre. Schools and teachers were not in touch with businesses, and the third, there were low investments in vocational education and training. Duke nisur së pari me mungesën e një sistemi të qëndrueshëm të mbështetjes profesionale të mësuesve, për të vazhduar pastaj me adresimin e mungesës së materialeve mësimore dhe infrastrukturës në shkollë, e cila u konstatua të jetë jo e përshtatshme për një të nxënës cilësor. Mësuesit shpesh e kanë të pamundur që në 45 minuta të zhvillojnë të gjithë materialin mësimor dhe të vlerësojnë nxënësit e tyre. Materialet mësimore kanë qenë gjithmonë problem për shkollat profesionale. Disa prej lëndët mësimore që ne zhvillojnë janë pa libra, atëherë ne detyrohet t'i merremi me shkrim. Është pak e vështirë që ne të gjitha informacionet i marrim në orën e mësimit, duke qenë se 45 minuta nuk janë të mjaftueshme që profesorjat edhe të na shpjegojnë të gjitha informacioni dhe ne të vazhdojmë të ta përpunojmë atë. Jo gjithmonë ne kemi mundësinë që t'i japim të gjithë materialet që ne dëshirojmë apo të kryejmë diskutime nga më të ndryshme. Nga eksperienca ime me sistemin arsimor shqiptar, kam vënë një problem tjetër. Çdo nxënës minimalisht e mban mend një herë kur ka qenë në një orë historie për shembull, ku ai ka qenë i vetmi që nga 3 nota ka pas 2 dhe e dinte shumë mirë që ishte radha e tij për të çuar. Dhe në momentin që mësuesja vinte lapsin e regjistër, ai çohej automatikisht dhe recitonte pjesën që kishte për ti rënë radha. Ndaj unë këtë quaj sistemi kapteri, se është sistemi që ty të mëson të mbash radhë. If you picture this situation of old learning, in which the teacher was high-risen on a platform before the class, lecturing his students, and there's a one-way traffic, we want to do that different. Ne shpesh krahasojmë me vende që janë tejet të zhvilluara në krahasim me tonin, si Finlanda, Zvicra, Suedia dhe Amerika. Megjithatë, konceptualisht një sistem i tillë arsimor ndryshon me këtë tonin sepse ka historik dhe atë që quhet kapacitet absorbues nga mbrapa, të cilat neve këto na mungojnë. Elementi shumë i rëndësishëm i kapacitetit absorbuese është faza në të cilën shoqëria jonë dhe sistemi jonë edukativ janë në lidhje me kurbën e difuzionit të inovacionit. Çfarë do të thotë të kontekstualizosh dije? Marrim për shembull matematikën. U mori një grup studentësh dhe u shpjeguan koncepte bazë matematike, siç ishte mesatarja e disa portokallëve. Kur u lidhën formulat matematike të sipërfaqes së rrethit, perimetrit e të tjera, u thanë pa u kontekstualizuar, informacioni nuk ishte përfituar saktë.
Kur këto formula u lidhen me gjëra praktike, siç ishte matja e portokalleve ose se sa portokalle do futeshin në një ar, atëherë të gjithë këta nxënës e kuptuan se çfarë lidhje kishte kjo në praktikë si koncept. Në kimi, nëse një studenti ti i përmend një formulë, është vështirë ta mbash mend. Nëse ti i thua nejloni është i përbërë nga disa kimikate dhe funksionon për të bërë geta për femrat ose jela kantiplumbi për policin, çdo gjë bëhet më e përthithshme nga cila do paletret, qoftë ky nxënës apo student. Ky është kontekstualizimi i dijes. Ta bësh fizikën, matematikën, kimin, e të gjitha me radhë, gjëra të lidhura me nevoja për jetën e përditshme, për ekonominë, për shoqërinë. Shumë e rëndësishme është ndërgjegjësimi në shoqërinë tonë mes dallimit mes një letre dhe dëshmisë së aftësisë. Shumë njerëz në këtë shoqëri edukohen për të marrë letra. Por dëmi është aq afatgjatë sa është shumë i vështirë për t'u rregulluar. Çdo nxënës ose çdo student të ditës së sotme e mban mend shumë mirë atë përgjigjen po të famshme kur zysha e pyet a e kuptove ushtrimin matematik. Dhe ajo po ka qenë fatale, sepse në momentin që nuk e kupton atëherë matematikën, nuk e për ta kuptuar më për gjithë jetën. Sa e rëndësishëm është edukimi për një shoqëri, për një ekonomi dhe për një vend në zhvillim. Është shumë e vështirë që të kesh një mjek pa edukim të mirë. Është shumë e vështirë që të kesh një gjyqtar pa edukim të mirë. Akoma më e vështirë është që të kesh një mekanik pa edukim të mirë. Me një edukim të mirë, ke një shoqëri më të mirë, një ekonomi më të qëndrueshme dhe një vend me perspektivë më të madhe për të zhvilluar. Old ways don't work. Initiatives to create social partnership, initiatives to copy-paste from other countries did not work. They did not result in better vocational education and training. Sot, konceptualisht, kjo gjë ka ndryshuar. Nuk je i detyruar më të paraqitesh pranë një institucioni arsimor për të marrë një informacion. Sot ti mund të bësh kushdo, sido. Informacioni është gjithandej. So we said we need to find something new. That brought us to the idea, why not be bold and try to introduce new ways of learning, to build better relations between businesses and schools on a direct way, on a one-to-one basis. Në gjithë botën ka studime të mirëqëna për këtë element. Librat më interesant, video, kontent interaktiv, klasa më të bukura, apo të gjitha të marrën së bashku. Lidhur me këtë është dhe ajo që quhet kontekstualizimi i dijes, të bëj kërkim shkencor, të bëj ushtrime më krijuese dhe të jetë më i përgjegjshëm për atë që është më e rëndësishme për sistemin tonë arsimor. Ngarkesa është gjëja më burokratike e këtij sistemi. Çdo mësues besoj e njeh shumë mirë orarin kur vjen puna për të shkruar planin mësimor. Çdo pedagog e di shumë mirë kur vjen puna për të bërë lista pafund studentësh ose korrigjime pafund provimesh. Le ta ilustroj problemin e ngarkesës me një shembull personal. Disa vite më parë, kur ende isha rishtar në Fakultetin e Ekonomisë, nga zelli i madh për të punuar, kisha 12 grupe seminarësh. Një grup seminarësh ka 30 student minimalisht. Fillim vjetori bëhen kolegiumet. 12 grupe me 30 student, 360 teza për të korrigjuar. Atë vit, u desh të udhtoja në Gjermani për specializim doktorature dhe e gjej veten në aeroportin e Vjenës me 6 qese plot me letra me korrigime. Shikoja njerëzit vërdall që lexonin me tablet dhe mendova, nuk ka mundësi që dikush të mos ketë gjetë zgjidhje për këtë gjë. Është e pamundë. E rëndësishme është ndërgjegjësimi i njerëzve që sot nuk ka më monopol të dijes, nuk ka më monopol të informacionit. Informacionin e gjen kudo, pothuajse falas. Sot ti mund të bësh kushdo që ke dashur për herë. Mund të bësh aktor, mund të bësh këngëtar, mund të bësh një piktor, mund të bësh kuzhinier, mekanik apo dhe një shkrimtar. Informacioni është gjithandej. If you have to learn all your life, you'd better make it fun. And that's the reality of today. And in order to make it fun, we introduced blended learning. Afro 2 vjet më parë, ideova një platformë të mësimdhënies virtuale. Ishte një instrument dhe një lëvizje e cila lindi nga nevoja. Mipo, si një akademik zakonli, ty të duhet që të bësh kërkimin për çdo fenomen që ke përpara si studim. Elementi i parë i cili ishte problem ishte menaxhimi i kohës. Çka do të thotë që nxënësit mund të aksesojnë atë kudo dhe kurdo. Menaxhimi i kohës do të më lejonte mua që të bëja atë çka ishte në objektivat e mia, në detyrat e mia dhe mbi të gjitha në atë që unë desha më shumë të bëja, mësimdhënie. Mësimi i kombinuar për ne ishte zgjidhja perfekte. Pasi të mundson një miksim
të metodave të ndryshme, të teknologjive të nxënit ku ajo informacionit zë një vend kryesor dhe mundëson të nxënit në vende të ndryshme me pajisje të ndryshme. You can learn at any place, at any time. You use technology. You use a different role of a teacher. Not longer someone who directs and commands you, but someone who facilitates learning. That's for us blended learning. Gjatë gjithë kohës kemi kryer teste me shkrim dhe kjo na ka marrë një kohë shumë të madhe. Tani kemi mundësinë që testet të kryejmë online dhe nxënësit të shikojnë rezultatin dhe vlerësimin në një kohë reale. Elementi dytë ishte angazhimi. Vihet re një mungesë e angazhimit në auditor, qoftë nxënësit, qoftë studentët. Dhe se si dhe se çfarë duhet të bëja për të rritur këtë angazhim. It's independent from place and time. And this teacher, the role changes from a lecturer into a coach. Someone who stands in the middle of the class, who supports the students that need it, who activates people in group work, who activates people in individual work, and who creates this atmosphere of a joint learning experience. Elementi i tretë ka të bëjë me vlerësimin. Problemi më i madh i një mësuesi, një pedagogu, është vlerësimi i një sasie të madhe informacioni. Pra të si të korrigjosh 400 provime në një kohë rekord. Pra pak a shumë është si të krahasosh makinën e shtypit me kompjuterin e sotme. Gjithashtu është dhe quizi, i cili është një vetë vlerësim që ne i bëjmë vetes. Sepse edhe nëse ti e bën ushtrimin gabim, ajo të jetë alternativën e saktë dhe mënyrë se si e ka zgjedhur ushtrimin. Elementi i katërt ishte komunikimi. Si të komunikosh në mënyrë efektive dhe eficiente me 400 studentë, ose me 5 prej tyre nëse ti do zgjedhësh të komunikosh me 5. Mësuesit mund të krijojnë wiki, forume, chat apo feedback për të marrë përshtypjet e nxënësve, por edhe për të hapur çështje të ndryshme për diskutim, duke i dhënë mundësinë atyre që të kërkojnë në mënyrë individuale dhe të sjellin informacione në klasë për të ngritur raste studimore. Në aspektin konceptual, duheshin menduar 3 elementë kryesorë. E para, në teorinë e sipërmarrjes, duhet të plotësosh ose një nevojë ose një dëshirë. Pra me këtë platformë, ose duhet të plotësoja një nevojë të qëndrueshme, ose një dëshirë që ishte diku gjetim. Në strategji, duhet të bësh diçka për të patur një avantazh konkurrues, më mirë, më lirë dhe më shpejt. Në inovacion, duhet të zgjidhësh një problem. Si ekspert i fushës së inovacionit, mua më desh që ti kombinoja të 3 këto dhe të zgjidhja një problem mjaft të madh, jo thjesht personal, por për të gjithë industrinë dhe për një mori të tërë kolegësh që janë në këtë sistem arsimor. Pas një kohë relativisht të shkurtër të implementimit të platformës, u krye një studim mbi të, dhe rezultatet e studimit ishin mjaft befasuese. U vure që studentët e prisnin shumë mirë këtë lloj platforme. Si rishtar në këtë industri, mendova që të kërkoja mbështetje te kolegët, donatorët ose mbështetës të ndryshëm të industrisë. George Orwell ka një shprehje: Once you're alone, you're a lunatic. Pra në momentin që je vetëm, je një lunatik. Dhe kërkimi im zgjati për pak kohë. Rastësisht, takoj disa kolegë të mi që po merreshin me një projekt të Swiss Contact, i cili po implementonte metodat e reja të mësimdhënies. Mundesh të punoja fort për të fituar besimin e kolegëve të mi dhe pjesëtarëve të projektit që po punonte paralelisht për krijimin e metodave inovative të mësimdhënies. Ata po implementonin një projekt në arsimin profesional. Arsimi profesional më i vështirë, më sfidues dhe tmerrësisht më praktik nga orientimi. Aty ishte sfida më e madhe dhe gjithë udhëtimi fillon aty. Well, the solution to the problem is our project. And what we formulated was 3 things. We wanted to introduce new ways of learning, so bringing more technology into the system, make learning more fun. Metronom është krijuar pikërisht për të mundësuar atë që quhet mësimi i kombinuar, duke ofruar kështu ndërveprim, komunikim, mësim efektiv dhe fleksibilitet. Në Metronom mund të gjejmë të gjitha gjërat që na nevojiten, siç janë videot, informacione të ndryshme, mund të kryejmë testime ndryshe nga ato që ne kryejmë në klasë me shkrim. Është shumë e lehtë dhe mund të ta përdorim kur të kemi kohë në shtëpi, thjesht nga celulari ose nga kompjuteri jonë. Platforma Metronom është një libër digital, por është edhe një ndihmës si për mësuesit dhe për nxënësit. Ne dimë që adoleshentët në kohën e sotme janë të tërhequr sa më shumë nga teknologjia, nëse ne kemi në lëndën e matematikës, më përpara kemi pasur nxënës shumë pasiv,
Në momenti që është shfaqur metronomi, ata kanë qenë ndër të parët, të cilët ishin gati që të regjistroheshin në platformë dhe ishin një nga ndihmuesit më të madh që të ndihmonin shokët e tjerë të bënin regjistrimin. Këtu filloi gjithçka. Mua më pëlqen se si ushtrimet prezantojnë në metronom. Sepse në libër ne thjesht shikojmë një figurë të thjeshtë ose një pamje të thënë, ndërsa këtu ne shikojmë një figurë ose një video ku tregohet shumë qartë në mënyra si zgjidhet, si trajtohet. Në këtë platformë, nxënësit kanë mundësinë që jo vetëm të mësojnë mësimin e ditës, por të shikojnë dhe si cilat janë materialet mësimore në të ardhmen. A better career guidance for people in vocational education and training. Përmes mësimit të kombinuar, ne në këtë fazë të projektit po mentorojmë 49 mësues në klasat e tyre. Në të njëjtën kohë, ato po marrin ndihmë ose asistencë të personalizuar nga ekspert pedagogjik dhe të didaktikës virtuale. Gjatë fazës së parë të projektit, ne kishim dy sfida kryesore: infrastruktura fizike dhe infrastruktura virtuale. Infrastruktura fizike ishte problemi se ne nuk kishim klasa pilot. Arritëm të ngjenim mbështetjen e projektit për të krijuar në 4 shkolla profesionale klasat pilot, të cilat u ideuan nga profesionistë, mbi bazën e principeve të funksionimit dhe të punës të disa firmave që janë tepër të avancuar në ekonominë botërore, si Google, Yahoo dhe Facebook. Në fillim ishin vetëm 13 mësues, të cilët u treguan të gatshëm të përqafojnë këtë mënyrë të re të nxënit. Nisur nga rezultatet e para, nga entuziazmi i nxënësve, numri i mësuesve u rrit në 27 dhe aktualisht ne punojmë me 49 mësues në 6 shkollat tona partnere për të arritur qëllimin. Më së shumti ne përdorim në klasë, kur vim në zyrat e kombinuara me profesorët, por gjithashtu e përdorim edhe në shtëpi kur profesorja na jep detyra dhe ne zgjidhim dhe më pas e hedhim në platformë. Principi kryesor ishte working pods, ose ato që quhen grupet e punës. Dhe ne pikërisht këtë deshëm të nxisnim te nxënësit në arsimjen profesionale, të punonin në grup, të ndërvepronin me njëri tjetrin. Përveç pjesës teorike, ne mund të gjejmë video të ndryshme, mund të kryejmë testime, mund të zgjidhim fjalë kryshe. Mësimi është më i përmbledhur metronom se sa në libër që është më i zgjeruar, ku këtu edhe shembujt ose pikat e ushtrimeve tregojnë shumë qartë dhe me pak fjalë. Aspekti i dytë ishte aspekti virtual. Madje shkonte më tepër sepse nuk është thjesht një infrastrukturë, një sistem, por është një ekosistem ku individ bashkëveprojnë, marrin dhe japin me njëri tjetrin, jo thjesht informacion, por dije. Platforma ka dhe disa veçori të tjera si wiki dhe forumët, në të cilët ne mund të diskutojmë me profesorët, gjithashtu edhe me njëri tjetrin. Kjo veçori ka të mirë sepse ne duke diskutuar me njëri tjetrin, ne korrigjojmë, gjithashtu dhe mësojmë njëri tjetrin. Duke u futur secili në kompjuterat e tyre ose edhe në për telefonat e tyre janë të regjistruar në platformën Metronom, ata kanë krijuar forume të ndryshme me të cilën zgjidhin të njëjtat ushtrime, bashkëbisedojnë dhe në fund fare i tregojnë mësuesit komentet që ka bërë me njëri tjetrin. Përdorimi i kësaj platforme na ka bërë të mundur që ne të kemi mundësi edhe të shprehim mendime të lishme dhe të bëjmë rrahje mendimesh dhe krahasim projektesh midis nxënësve dhe arrim që të vlerësojmë dhe cilat janë projektet më të mira. Nxënësit janë më të angazhuar në momentin që materialet mësimore u jepen në disa forma të ndryshme. Metronom jep mundësinë e organizimit të mësimit në disa aktivitete. Metronomi është një platformë e cila na ndihmon që ne të informohemi, të bëjmë teste dhe të shikojmë video të ndryshme tutoriale, të cilat na ndihmojnë shumë për punën tonë. Në shkollë e përdojmë me mësuesit kur mësuesit na tregojnë mësimin ose na shpjegojnë një mësim të ri, gjithashtu për të zgjidhur dhe detyra të ndryshme ose kuize. Në shtëpi unë e përdor 1 orë zakonisht për të kryer detyrat e shtëpisë që profesori na jep. Në Metronom nxënësi e ka të qartë mësimin sepse ka çdo gjë të orientuar me simulime, me forume, me kuize, ku veçoria e kuicit është se nxënësi nuk e lë të gabohet, nëse ai bën një ushtrim gabim, atëherë ai e vetë korrigjon dhe i tregon në rrugën e dur të cilët ai duhet ta ndjeki dhe ta mësoj saktë. Nuk kopjon atë të tjerët, por t'ie zgjidh vetë ushtrimin. Dimensioni që ne futëm përmes ndërhyrjes tonë është pikërisht përdorimi i teknologjisë në mënyrë më intensive dhe vendosja e nxënësve tashmë në qendër dhe jo e mësuesit i cili zotëron të gjithë aftësinë ose njohurinë për të transmetuar nxënësve.
mund të përdoret në çdo kohë, kur jemi të lirë, gjithashtu kur kemi orën e informatikës, mund të futemi të përsërisim informacionet që janë aty, të bëjmë lojra, testimet të cilat na ndihmojnë për të përmirësuar notat që ne marrim. Sot, unë si mësuese, duke hapur platformën time në Metronom, e shikoj sa harxhon një nxënës në shtëpi duke e mësuar lëndën e matematikës. Dizenjimi ose ideimi i aspektit virtual ndodh mbi 4 principe kryesore. E para, këto duhet të jenë sisteme të dizenjuar mbi principin e njohurive. Njohurit që jepen dhe merren, qoftë nga palët e parë, qoftë nga palët e dytë. Dhe të treta, ose ato që janë vlerësuesit kryesisht, duhet të jenë të fokusuar në transferimin jo thjesht të informacionit, po të njohurive dhe të aftësive. Principi i dytë është principi i vlerësimit. Si këto njohuri, të cilat jepen dhe merren nga palë të ndryshme, të vlerësohen në mënyrën e duhur. Do të habiteni se sa studimet kanë bërë që të avancojnë metodat e vlerësimit në raste të tilla dhe në ekosistemet mbi të gjithat virtuale. Principi i tretë i dizenjimit është principi i komunitetit. Gjithçka sot po bëhet në një komunitet. Ne po jetojmë në një shareable economy dhe një shoqëri që ndan gjithçka dhe jo më informacionin edukativ. Principi 4 është principi i komunikimit. Sot, komunikimi është mjaft imediat. Informacion në kohën e duhur, merr vlerën e duhur, mbi të gjitha dhe në vendin e duhur. Unë doja sugjeroja çdo bashkëmoshatarit tim, sepse është një mënyrë shumë e thjeshtë për të mësuar edhe më shumë. Metronomin ja këshilloj që ta përdorin dhe moshataret e mi. Këtë platformë nuk do t'ja sugjeroja vetëm shkollave profesionale, por edhe shkollave të tjera, gjithashtu dhe studentëve të cilët kanë dëshirë për të rritur dhe për të arritur rezultate më të mira. Fuqia e një kombi varet nga edukimi. Fortësia e ekonomisë dhe e shoqërisë së tij varet nga edukimi. Për një edukim të mirë dhe të fortë, duhet punë e madhe dhe një kohë e gjatë. Calvin Coolidge thosh se asgjë në këtë botë nuk mund të zërë vendin e qëndrueshmërisë dhe vendosmërisë. Talenti jo, bota është plot me njerëz të talentuar, por të pasuksesshëm. Genialiteti jo. Genialiteti i pashpërblyer në gjithë historinë e botës është kthyer në proverbial. Shkolla, jo e jo. Bota është plot me njerëz të shkolluar. Qëndrueshmëria dhe vendosmëria janë të pasvendësueshme në arritjen e vizionit të dikujt. Ne jemi të ndërgjegjshëm për rrugtimin që kemi marrë, të vetëdijshëm për kohën, punën dhe përkushtimin që kërkohet drejt vizionit që ne kemi për edukimin. Me Metronom kemi hedhur një hap shumë të madh në këtë revolucion të edukimit. Me Metronom kemi bërë diçka nga shumë çka. Me Metronom kemi ftuar shumë njerëz që t'i bashkojnë kësaj iniciative. Vizioni ynë është të mësosh e të aftësohesh për të ardhmen. Në pafundësinë e mundësive që na jep e ardhmja, ne kemi bërë një hap. Ndaj kërkojmë bashkëpunëtor. Unë besoj te fuqia e njerëzve të mirë, punëtor dhe këmbgulës. Ndaj kur ata bashkohen, gjithçka është e mundur.